Paç. Qysh e, e, e gjetët Llakin, a? Ku ish kon ai? Ajo punon në hetuesi edhe ajo mundet me pas historinë e Ardianit në dosje. Atëherë, e presim bashkë, o bir. Po, po, bashkë e me prit. Petari ka porosit Llakin me të vra ty. I ka vnu kusht me bashkëpunu me Bana nëse të vran ty. Ardiani nuk u vra prej bandave kriminale as prej grupeve tjera. Di që nuk më beson, po nuk je fort e sigurt me nejt afër meje. As jashtë s'je e sigurt me nejt. Hort, ne kena kontrollu bash dosjen e tij. E kena marrë në pyetje çdo familjar të tij, po vëllon nuk ka pos. Për këtë jam i sigurt. Çka nëse s'po na kallzon drejt? Çka nëse po rren? Tregoj që është diçka serioze. Edhe nuk mujna vazhdu kështu në qoftë se ai nuk e realizon kërkesën tonë. Qa po bën ashtu o djali jem? Edhe tash nuk e dim edhe sa kohë na ka met bashkë. Krejt isha dhonë veç m'u kthy edhe njëherë qysh jena konë. Ngo mirë që po tham. Ti ma herët e përmene Ahmetin. E njeh. E din çfarë burrë është ai. Unë jam gjak i tij. Besa... Nuk ka keq me menu këtë farë ideje. Cilën ide? E vra Flamurin, në? Fal. Hartat një. Kallzon që ki. Ki nevoj naj sen. Nashta... Nashta ki nevoj me fol me mu? Flamuri nuk është i çmendun. A je e sigurt çika jem? Se Flamurin e kam djalë. E me këto fjalë, po mush me shpresë. Mirë jam, Luan. Mirë jam, kur thom mirë, mirë jam. A shko pusho, shko ti njëherë. Ec. Ata po lypin diçka tjetër prej Llakit. Kushtin me ia plotsu? Se ajo që kom pa unë, është për një me po. Nuk e kam prej trunit, s'e kam as prej lodhjes. Ai njeri, ai ekziston, po. E unë po kam frikë për juve.